Fenomeni Ronaldo zbulon se cilit lojtar i pastronte këpucët pas stërvitjes. Fenomeni Ronaldo Luis Nazario de Lima rishikon me George Valdano në Universo Valdano gjithë karrierën e tij. Tani presidenti Valladolidit, braziliani, kujton momentet e mëdha. Me syre fle duke qeshur dhe pra engjet e ditë të famshme. Florentino do t'ju vinte ata të sigurisë të ditë e dera dhe do t'ju kontrollonte se çfarë bënit në shtëpi, i thot Valdano. Dikush hyri në mbrëmje, pranon Ronaldo me të qeshur. Ekziston një legjendë rreth asaj që ndodhi. Un kam qenë ndonjëherë në gjendje të bëj parti, por nuk ka ndodhur shumë. Gjithmonë kam qenë shumë i përgjegjshëm, jam përpjekur të mos e dëmtoj fizikun tim. Dhe jashtë shakave Ronaldo thekson, ishte një kohë spektakolare, Reali dhe Madridi është kombinimi më i mirë i qytetit dhe ekipit që dikush mund të gjejë në jetë. Nga ana tjetër dhe duke kthyer të shakat, Ronaldo Nazario kujton se ai duhet të duronte dhe disa gjëra të senatorve atje. Romario ishte jashtëzakonisht i madh me mua. Ai më kërkonte kafe çdo 2-3 orë. Pas trajnimit më jepte këpucët e tij për t'ia pastruar dhe e bënte gjithçka para të gjithëve natyrisht.